8 marsi është një ditë që ja kanë kushtu nanas në vit. A mjafton një ditë nanas në vit? A mjafton nanas një lule, një karanfil? Kur është çështja 8 marsit, e dim gjithë se 8 marsi është një fest që nuk është fest islame. Është fest e cila festohet që 103 vite. Fest të cila është e ka prej ardhen për një vajzës që thojnë që s'është martu, që ka pas respekt ndaj nanës së vet. Dhe i ka vdek nana, ajo nuk është martu ndaj dashnisë që ka pas nanës dhe ka bërë respektin ndaj saj. Pas kësaj, pas dekes së nanës, është ba në vitin 1908, kisha ka gëzu një dhurat për shkak se konë e sjellshme ndaj nanës. Pastaj në vitin 1910, kanë festu në disa vendet në Amerikë. Pastaj pashtu në vitin 1911, ka hije 8 marsi apo festa e nanës në Kanadë, në Kinë, në Japoni, në Afrikë, e kështu më radhë. Kurse në vitin 1913, Kongresi Amerikës e ka shpallë e dela e parë në Mars të jetë festa e nanës. Pashallahun. Po ju jetë lakmi me ndëru nanën me një lule? Po ju jetë lakmi të një jo muslimane e cila ka vrapu që t'ja bon një fest një ditë t'ja ndoj nanës? A harruat o musliman që Allah subhanahu wa ta'ala na ka porosit neve që 1430 disa vite të ndërojmë nanën dhe babën, të ndërojmë prind, sa shpeti harruat fjalë të Allah dhe të pengamerit alejhi salatu wa salam, sa shpeti harruat veprat e të parve tonë si u sjellshin me prind të vetë, po jetë lakmi që shkojni të marrni një traditë të jo muslimanve, të cilët që 100 vite janë të festu, kurse ti ke bazë 1400 vite Kur'an dhe sunet. Pastaj, e çuditshme, karanfil të bardh, karanfil të kuq. Karanfil i bardh, do të thotë se nana ka shkue, ka dek. Karanfil i kuq, do të thotë që është nana gjallë. A i mjafton nanës një karanfil? Wallahi, të kanë bo padrejtësi moj nanë, kur ta kanë dojt në dit në vit. Të kanë bo padrejtësi moj nanë, kur ta kanë marrë një karanfil ta kanë dhanë. Kurse islamist ka bo padrejtësi, Allahun ka porosin Kur'an me respektu Allahun dhe pejgamberin, pastaj vjen prind. Vëllezër dhe motra, largojni traditave të jo muslimanve. Keni Kur'anin dhe sunetin që na ka mësuar si ta praktikojmë islamin, si të nderojmë nanën, se nuk është ndarë dhe respekt që nana të respektohet me një lule në vitë. Me të vërtet nuk i mjafton nanës asë një lule, por im nanës duhet t'i kushtot tër viti dhe tër koha për nanët të cilët na rritën dhe na dëkuan dhe sakrifikuan dhe neve na mësuan. Pashtu, musibeti dhe fatkecia e festimit të nanës, ditës e nanës 8 marsit, ashtë se i përvlojnë zambrat e nanave të cilët nuk kanë fëmi. Ato nanat që kanë fëmi, ja që një lule, pa e që s'ka fëmi, këshirë kadera nuk ka e vlatë kush të akzanë, për këtë nuk është në regullë. Po ashtu i përvlem zamrat e nanave, të cilave ju kanë vdek fëmin të tyre, e dikush i shkon me gzu nanën e vetë, ajo shikon dhe nuk i vjen askush i kujtojt vdekja e vladit të vetë, nuk është në regullë ke festim, nuk është prej Kur'anit dhe sunetit, nuk i takon muslimanve ta festojnë 8 marsin, por duhet ta bëjnë fest për nanat për çdo ditë, t'i nderojnë nanat e tyre. Lusë Allah subhanu wa ta'ala, që Allah të nëmbojë për atyre që i nderojmë prindrit tonë, në vend që ati nanën, se ajo është kujdes për ne, ajo dhimtat më të mdoja, natët gjumin më të mirë, ajo e ka prish për shkakun tonë. Lusë Allah subhanu wa ta'ala, që Allahu në banë të jemi të respektuar ndaj nanave tona, t'i nderojmë nanat tona në çdo moment.